Shikues të nderuar, përshëndetje. Janë këta minutat e rezervuar të emisionit Ora Egjiptiane. Kryetari i Partisë Liberale Egjiptiane, Veton Berisha, me anëtarët e partisë ka takuar të parin e komunës së Prizrenit, Shaqir Totaj. Me qëras, kryetari Totaj nga afër është informuar me sfidat dhe problematikat e komunitetit egjiptian në komunën e Prizrenit. Njëkohësisht, Veton Berisha ka reaguar dhe për pakon emergjente të krijuar së fundmin nga Qeveria e Republikës së Kosovës. Kryetari i Partisë Liberale Egjiptiane, Veton Berisha, i shoqëruar nga antarë të tjerë të kësaj partie, është pritur nga kryetari i Prizrenit, Shaqir Totaj, për të informuar lidhur me problemet e komunitetit egjiptian në këtë komunë. Realizuam një takim i cili ka qenë takim i nevojshëm, domethënë prej pas procesit zgjedhor të zgjedhjeve lokale. Siç e dinë të gjithë, ne si Parti Liberale Egjiptiane e kemi mbështetur hapur kryetarin Totaj, me arsye që kemi besuar në vlerat e tij, domethënë kemi besuar që Komuna Prizrenit do të ndryshoj për të mirë në kuptimin që do të hapet edhe për komunitetet, do të hapet ndaj kërkesave tona, edhe do të jetë një person i cili do të fillon me zgjidh dhe me marr drejt për drejt me problemet e komunitetit egjiptian dhe po ashtu edhe të komuniteteve tjera. Në këtë rast, ne kemi ndërmarrë një veprim para prak, kemi bërë një hulumtim në vendbanimet e komunitetit tonë, dhe kemi arrit me identifiku disa prej çështjeve të cilat ja dorëzuam kryetarit, një listë të çështjeve në vendbanime të caktuara, dhe ne presim që u dakordojmë edhe me kryetarin që të realizojmë vizitat e para për të marrë veprimet e nevojshme konkrete për të realizuar për të marrë ato probleme të cilat janë nga komuniteti. Standardi i përgjithshëm i pjesëtarëve të komunitetit egjiptian, infrastruktura dhe çështja e banimit konsiderohet të jetë larg plotësimit të kushteve elementare për jetë. Punësimi mbetet një nga sfidat e mëdha, por problemi është arritja e ulët në segmentet e arsimit. Në përgjithësi ka nevojë, domosdoshmë në masë të madhe ka nevojë për investim në infrastrukturë, tu përfshi prej ndriçimit publik, kanalizimet, rrugëve, domosdoshmë këto janë çështje pothuajse të përgjithshme. Ka probleme në ndjekjen e procesit mësimor, domosdoshmë kemi informacion që ka fëmijë që po e braktisin procesin mësimor për arsye të ndryshme, e në mas të madhe janë arsye të mos kujdesit nga shkolla, qasje jo korrekte me ta, dhe çështje tjera që janë punësimit, që janë investimet në komunitet, që janë subvencionet, domosdoshmë ka tema të ndryshme me të cilat ne bisedum, ishte një listë e gjërave që ja dorëzuam kryetarit, i vendosëm në prioritet së cilën prej tyre. Komuniteti jeton në vendbanime të cilat janë me infrastrukturë të dobët dhe në shtëpi që nuk përmbushin kushtet për jetesë. Për më tepër, pjesëtarët e komunitetit egjiptian në Kosovë dhe gratë në veçanti përballen me bariera që çojnë në përjashtimin e tyre nga pjesëmarrja në shumë fusha. Andaj, Partia Liberale Egjiptiane ka filluar vazhdim e takimeve me kryetarët e komunave për të njoftuar ata lidhur me sfidat e komunitetit. Po, Partia Liberale Egjiptiane në kuadër të punëve të veta, në kuadër të vendimeve që i ka marrë së fundmi dhe në kuadër të reformave, ka vendosur që të zhvilloj të realizoj një sër takimesh me kryetarët e komunav, për shkak që ne besojmë që fillimisht e kemi në këtë situatën që shjemi ne, si Parti Liberale Egjiptiane, në pamundësi për të bënë diçka nga niveli qendror nga qeveria edhe për të arritë me ndihmu komunitetin tonë, ne kemi vendosur që ta tejkalojmë këtë situatë dhe të veprojmë në kuadër të drejt për drejt me kryetarët e komunave, ku ne veç kemi të aranxhuar dhe takime të tjera. E kryetari i komunës së Prizrenit shpreh gatishmërinë e tij për të bashkëpunuar me të gjithë pa dallim në mënyrë që të përmirësohet jeta e secilit banor të komunës. Paspari mund vjen mirë që u taku me mikun tim edhe me shokun tim Vetonin, se sa herë takohem, ky reflekton energji pozitive dhe ka një çështje shumë konstruktive. Edhe nuk pe tham sa për kurtuazi, por me të vërtetë që shtu është konë deri me tani. Tu dakorduam që të kemi edhe një vizit për bashkë të pjestarët ndryshëm komunitetit që të shohëm në vend në gjarjes nevojat e tyne edhe me qka ta balafat. Po shikoni, unë jam informu në mënyrë parimore për gjonat e përgjithme, sepse ato probleme dhe nevojat që ka komunitetit nuk i kanë veç këta, po i kanë këtë banorët. Mi për në mënyrë specifike, sot e mora një dokument ku janë të listume, edhe po ashtu mi rumollaksu në disa qashtë që janë ma me prioritet, edhe unë shumë shpejt do t'i përcilit e drejtorat, të cilët miren me qashtë konkrete, edhe do të fillojmë me adresuat. Ne kemi shumë kufizime që bëna imponohen tash për qeverisë qëndrore, për fat jo të mirë, e kemi bugjetin i cili hala nuk në ashtë lëshu për me fillu me punu, a veç është pjesa 2 e prilit,
pse po ndodh kjo, nuk e di, po s'kisha dashme besu që po ndodh, po në e qëllim tjetër, përveç pa aftësis ty në përmi procedu punët me ko, këto e në faktor limitus t'jashtë. I po përmrena këtu të nanë, nuk faktorët limitus jonë shumë atë vogël, po fundet ju në kadeshmenia jonë, dëshira jonë për me vepru edhe me kontribu në këtë drejtima jo nuk mungon asë njerë. Ndryshe Komuna e Prizrenit nuk e ka përmbushur as pragun minimal për përfaqësimin e përgjithshëm të komunitetit e as kuotën e veçantë për përfaqësimin e komunitetit në shërbimin civil komunal. Pjestarët e komunitetit egjiptian në Prizren, kryesisht jetojnë në lagjen Arbana, Bashdërhane, Edit Durham, Jeni Mahalla, Jeta e Re, Kurila, Ortakol, Terzi Mahalla dhe Qyt Mahalla. Njëherit ish deputeti Veton Berisha ka folur edhe rreth çështjes së ndihmesës për disa nga kategoritë me nga 100 euro, duke theksuar se jo të gjithë do të përfitojnë nga kjo pako. Ndihma 100 euro është ndihma më çeshoroke e mundshme, për shkak që është bënë një moment kur po kërkuhet me mbajt popullin në një formë të vetkënaqur. Edhe po tentohet që në një farmënyrë, në një situatë kur ka shumë pak nacin në Kosovë, me dalë që ai qeveria po bën diçka konkrete. Favorizohen personat cilët janë duke punu, favorizohen personat cilët kanë kushte më të mira, ndërsa fare nuk e trajton kërkesën tonë cila ka të bëjë me një komunitet i cili nuk ka asnjë të ardhun, nuk mundet me kanë pjesë e përfitimit të kësaj ndihmës që është për mua ndihma më çeshoroke mundshme, ndihmë 100 euro. Ndërsa rritja e çmimeve dhe jeta është rrit dikon për deri në 200% shkojnë çmimet, cilat janë të papërballueshme për një komunitet i cili nuk ka të ardhmë. Me këtë nuk pajtohet deputeti Fridon Lala, që e përfaqëson komunitetin egjiptian në kuvendin e Kosovës. Ai thotë se komuniteti do të jetë përfitues në përgjithësi, sepse shumica nga ta janë të përfshirë në skema sociale dhe disa nga ta janë të punësuar. Prej masave të pakus për ngjallje ekonomike është edhe pagesat në vlerë prej 100 euro për kategoritë të cilat i ka parapa Qeveria e Republikës së Kosovës. Njëra prej kategorive është punësuarit në sektorin publik, pastaj është një pagesë më njëshme për të punësuarit në sektorin privat, për ata të punësuar të pagat të cilave nuk e kalon vlerën prej 1000 euro. E kemi kategorinë e pensionistëve dhe një kategori tjetër shumë të njëshme të cilët janë studentët, të cilët po ashtu do të ndihmohen me një shumë prej 100 euro që është pagesë më njëshme. Nuk besoj që është shumë e vogël, duke marrë parasysh pagat mesatare, duke marrë parasysh kushtet vështira të komunitetit egjiptian dhe duke marrë parasysh që brenda një familje në shumicën e rasteve kemi përfitues që përkojnë në dy apo tri kategorime, që rast do të thonë që ata brenda familjes mund të arrijnë vlerën 300 apo 400 euro, për shkak se një familje mund të ketë një pensionist, një student dhe një të punësuar në sektorin privat, që do të thotë në total në muajin prill do të mund të marrin diku 300 euro plus. Një lajm tepër i mirë është që në muajin prill të gjitha kategoritë sociale do t'i marrin dy pagesa, e që dim që mbi 3000 familje nga rrallët e komuniteteve Roma, Shkali dhe Egjiptian janë pjesë e skemës sociale të paraqitur për Ministrisë së Financave, Punës dhe Transferve. Besoj që ka pak natësit qytetarëve në çfarëdo aspekti kur të është rasti që ata përfitojnë drejt për drejt, më shumë ka zëra individual nga disa ish politikanë të cilët nuk përfshihen në këto skema për shkak se ata janë të papunë dhe tani normalisht që nuk mund të përfitojnë. Njëra prej masave të pakos së ringjalljes ekonomike të ofruar nga Qeveria e Republikës së Kosovës është dhe mbështetja për gjithë punëtorët e sektorit privat dhe publik dhe qytetarëve të përfshirë në skema sociale me një shumë të njëhershme prej 100 euro. Ata që kualifikohen për këtë përfitim janë punëtorët të cilët marrin pagë deri në 1000 euro. Do të kalojmë në komunën e Gjakovës, ku organizata jo qeveritare Bethany Christian Service në mbështetje të UNICEF-it ka zhvilluar aktivitetin e radhës e që është java e imunizimit tek fëmijët e komuniteteve egjiptian Rom dhe Ashkali. Java botërore e imunizimit që ka filluar prej 24 prillit, synon të nxjerrë në pa veprimet kolektive të nevojshme për këtë proces dhe të promovoj përdorimin e vaksinave për të mbrojtur njerëzit e të gjitha moshave kundër sëmundjeve të parandalueshme, me qëllim të mbulimit të imunizimit veçanërisht në mesin e komuniteteve Rom, Ashkali dhe Egjiptian. Organizata Bethany Christian Service ka filluar fushatën me mbështetje nga UNICEF-i. Kuadër të fazës fundit tash po që të projektit të iniciuar tash së bashku me partnerin tonë UNICEF-in, duke filluar që nga viti kaluar, respektivisht në tori viti 2022,
Ka qenë vazhdimësi e fazë dy fazave paraprake, të cilat kanë nisë në vitin 2019-2020, me qëllim që ta mobilizojmë edhe njëherë çështjen e vaksinimit tek fëmijët e komuniteteve romashkalie egjiptian, në mënyrë që ata në mënyrë të barabartë me fëmijët tjerë ta gëzojnë këtë lloj shërbimi shëndetësor dhe të mos e kenë problematika të tilla të cilat ndërlidhen kryesisht me kalendarin e rregullt të imunizimit në Kosovë. Bazuar në të arriturat e deri tanishme, mund të themi se kemi satisfakcion të mirë në aspektin e asoj që cila është arritur, por kundrejt faktit që sfidat ngjelin ende në komunitet, ngjelet punohet ende në këndrejtim, e mbi të gjitha ajo që është më rëndësi është se fushatat vetëdijësuese të cilat iniciohen nga ana jonë në bashkëpunim me vullnetorët që vijnë nga rrodhat e komuniteteve kryesisht, tendencën kryesore kanë jo vetëm informimin rreth datës së vaksinimit, por njëkohësisht të abortin edhe mesazhin mbi rolin e vaksinimit, meqenëse se këta vullnetorë njëkohësisht edhe janë të trajnuar nga ana e stafit shëndetësor. Qëllimi i javës botërore të imunizimit është që më shumë njerëz në veçanti komunitetet të mbrohen nga sëmundjet e parandalueshme me vaksina, donse ende duhet shumë punë për të arritur një rezultat të dëshiruar për këtë çështje. Në përgjithësi mund të thuhet se kemi, situata ka fillu të përmisohet, shkon drejt normalizimit, mbesin disa sfida, cilat mendojmë që vetëm bashkërisht me institucionet mund të jenë të tejkalueshme. Bie fjala kryesisht në evidentimin e fëmijëve të vaksinuar dhe me llojin e vaksinës, duke filluar që nga lindja e deri tek mosha 18 vjeçore kur ai merr të fundit. Kur e them këto, jo vetëm të evidentuar përmes kartonave shëndetësore, të cilat ata posedojnë në qendrat e vaksinimit, po të krijohet një databazë e cila në çdo moment do të jetë e gatshme për ta pasqyruar situatën e fëmijëve nga këto komunitete, gjithmonë referuar situatës së vaksinimit të këtyre fëmijëve. E dyta mbetet sfidë që duhet vazhdohet për matutje informimi i vazhdueshëm i popullatës, sepse s'do të them që ka nevojë ndoshta edhe një vetëdijsim për të shtuar, sa më tepër ka nevojë për informim rreth llojit të vaksinës dhe ndikimi i vaksinës në shëndetin e fëmijëve në të ardhmen. Kur ne kemi parasysh aq më tepër situatën e për të cilat këto komunitete vazhdojnë të kalojnë me situata shumë vështira sociale dhe ekonomike, përfshi këtu edhe strehimin dhe vendbanimin, të cilat ndërlidhen kryesisht me shëndetin, mbrojtjen dhe sigurinë e fëmijëve, me domos që një ndër format mbrojtëse është kjo e cila na ndërmarrim këtë hap me partnerët tonë në drejtim të ofrimit të këtij lloji shërbimi. Që të paktën ato sëmundje të shekullit të cilat ne dikur i kemi njohur, të mos paraqiten sot në shekullin 21 dhe mos kemi problematika siç bie fjala të sëmundjeve sikur ka qenë fruthi apo pandemi me grip apo me poliomielit apo nga ato më të ndryshmet për të cilat këta fëmijë paraprakisht edhe marrin vaksinën mbrojtëse. Angazhimi në këtë aktivitet përfshin gjithashtu identifikimin e fëmijëve me imunizimin e munguar dhe në bashkëpunim me institucionet e kujdesit shëndetësor parsor, respektivisht qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Gjakov. Në përgjithësi mund të themi se jemi të kënaqur, kemi satisfaksion dhe bashkëpunimi është në një nivel shumë të lartë, sidomos kur bëhet fjalë me qendrën e mjekësisë familjare të Gjakovës dhe qendrën e vaksinimit. Përmes këtyre dy institucioneve ne kemi arritur që të mobilizojmë ekipet mobile të vaksinimit në komunitet, në mbështetjen gjithnjë të them të donatorit ton UNICEF-it, përmes përkrojes materiale dhe financiare të cilën ata e mbështesin programin, dhe kemi arritur që të shkojmë ashtu sikur edhe ne kemi qujt fushatën derë më derë të çdo banor, të çdo familje, që ta komunikojmë, që të japim mesazhin e rëndësisë së vaksinimit të fëmijëve, po edhe njëkohësisht ta ofrojmë shërbimin sa më afër çdo qytetari, respektivisht secilit fëmijë të nevojshëm për këtë lloj shërbimi. Prandaj mund të them se kemi shumë bashkëpunim në këtë drejtim, përfshi këtu edhe komunën e Dragoshit, me që ne mbulojmë në kuadër të këtij projekti, por vlen të theksohet se ky bashkëpunim apo nuk është i mjaftueshëm kur bëhet fjalë për pengesa të cilat neve na dalin përgjatë rrugës e që nuk varen kryekput as nga ekipet tona vullnetore, po ndoshta nga njëra as nga vetë institucionet, me qenë se thash mendoj që duhet një reformim me thelli sistemit, i cili do ta bie situatën atë mos sot që ne ta kemi pasqyrën e plot për secilin fëmijë i cili nes mas nesër nga nevojitet e informacion mbi vaksinimin e tij. Si rezultat i përpjekjeve të kësaj pune, mbi 1000 fëmijë marrën pjesë në këtë fushatë të vaksinimit të plot dhe u pajisën me pako higjienike.
Miq të dashur, duke falendëruar për vëmendjen tuaj, në bashkë do të ndohemi këtu për të lënë takim sërish të shtunën ardhshme. Deri atëherë, miru pafshim.